Përplasjet politike bën që vëmendja ndaj kandidatëve që do drejtojnë bashki deri në 2023-shin të ishte minimale. Ndaj NTV ka bërë sot një vëzhgim mbi CV-t e kryetarëve të dalë nga votimet e 30 qershorit. Ajo që bie në sy është fakti se shumë prej atyre e ka nisur karrierën në administratën shtetërore si inspektor në drejtoritë të ndryshme. Një detyrë e tillë e më pas shumë të tjera ka kryer Valbona Sako, kryetari i bashkisë së Durrësit. Zonja Sako është arsimuar për ekonomi, dhe prej vitit 2000 deri në 2013 ka qenë inspektor i vlerësimi e risku kontrolli tatimor, specialist e regjistrimi në drejtorinë e shërbime ndaj tatim paguesit. Deri në qershor, Sako ka mbuluar funksionin e drejtores së drejtorisë rajonale tatimore Durrës. Edhe Gledian Latja, kryetari i bashkisë Elbasan, ka një CV të pasur si punonjës në drejtori të ndryshme. E ime profesion është jurist. Karrierën si jurist e ka filluar në vitin 2003 si ndihmës inspektor në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nga viti 2005 deri në 2013, nga ndihmës punsohet inspektor pranë KQZ-s. Latja për gati 2 vite ka qenë drejtor kabineti i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Gjatë kësaj periudhe ka qenë gjithashtu ekspert i propozuar nga PS në reformën zgjedhore dhe të ndryshimeve kushtetuese. Edhe kryetari i Bashkisë së Devollit, Eduard Duro, ka mbajtur një detyrë të tillë nga 2003 deri në 2007 tek Dega e Tatimeve Devoll. Më pas ka qenë agjent doganor pranë doganës Kapshtic. Edhe ish deputeti, tani më kryetari i Bashkisë së Lezhës, Pieri Ndreu, e ka nisur karrierën si inspektor i policisë kriminale në Lezhë e më pas drejtues i policisë kriminale në disa qytete. Ajo që vjen drejt tek lista e kryebashkiakëve të rinj është se shumë pak prej tyre janë biznesmen, ndryshe nga zgjedhjet e vitit 2015 që ishin në mas. Me sa duket kjo ka qenë një lëvizje taktike e Partisë Socialiste për të mos rritur në numrin e biznesmenëve drejtues bashkish. Ndër të vetmit që ka deklaruar aktivitet privat është Redjan Krali i Bashkisë së Kavajës. Kryebashkiaku i Kavajës është deklaruar administrator i dy shoqërive të bizneseve. Te CV-ja e tij në faqen e internetit të Bashkisë së Kavajës, Krali përshkruhet si biznesmen dhe administrator i suksesshëm. Por nuk janë të pakët dhe kryetarët e bashkive që kanë fshehur CV-t e tyre. Një pjesë e madhe e tyre kanë preferuar të vendosin vetëm fotografitë e tyre, duke i lënë boshtë dhënë anëmbërsimin dhe profesionet që ata kanë bërë përpara se të hynin në zyrat e bashkive. I tillë është kryetari i bashkisë së Vorrës, Agim Kajmaku, i Peqinit, i Mallakastrës, i Shijakut, i Gramshit dhe i Dibrës, Dionisi Meraj.